Mirëmbrëma të ndëruar të shikues, mirë se erdhni në emisionin Këmbë Vështrim këtu në Radiovizion Adrianet. Unë sot jam me kreun e lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Shehi. Dhe Shehi, mirë se erdhni në emisionin Këmbë Vështrim. Mirë se u gjeta. Do ta nisim pikërisht me reformën zgjedhore. Është rikthyer debati. Si e shihni? Ne unë gjykoj që është bërë pozitive që po e fillojmë me këtë punë atje ku e lëm. Sepse shpeshherë këtu në Shqipëri ka ndodhur që kjo të bëhet muajin e fundit me nën presion e zgjedhjeve, nën presion e intereseve elektorale, dhe asnjëherë s'është bërë për qëndë, sipas mendimit tim, por tash të paktën, me që ka një marrëveshje principi, si më thon, midis dy grupeve të mëdha, ta shikojmë deri ku do shkoj, por unë gjykoj që është mundësia që disa nga këto problematika të çështjeve zgjedhore të mbyllin që në fillim, bijem dakord edhe të ecim përpara. Edhe mos ju sigurojmë as për kohën, as për para, se kohë ka mjaftueshëm. Tani, edhe shpenzimet nëse mbrinë në far niveli, sigurisht që mund të përballohen, sepse kemi përpara, domethënë, 4 vjet, të cilët unë gjykoj që Shqipëria në harxhu gojë para edhe për gjëra të tjera më pak të vlefshme se sa çështje zgjedhore. Kështu që mbledhën që kemi pas ne si aleat me Bashën, me PD-n, që në fillim fare, është diskutuar për këtë çështje. Kemi ra dakord që ta fillojmë, si thush, sezonin e ri politik, listaturën e re, me kërkesën për ndryshimin e të gjithë, si thush, sistemit zgjedhor, por të merremi me këtë që është më urgjente, domethënë, me mënyrën se si do votohet, domethënë, me votim elektronik dhe me numërim elektronik. A me ndonë se të jetë vullneti dur për të shuar dhe në fundë? Unë shpresoj që pak, shu që pak të më. Theme këto dyja, sepse për këto kanë dhje, ka qenë dhjerë për para justifikimi, që s'kemi ko, s'kemi para. Ta që edhe ko në kemi, dhe para të janë atje për. Për qështet e numërimit, edhe të votimit elektronik, me që jemi gjithë dakord, ta fillojmë këtë punë, ta heqim. Provën e parë, kemi ndërkohë dhe i provë për para, që janë proba zgjedhjet lokale. Ndërsa për sa i përket sistemit, sistemi dhe pret. A ka kontradikta mes grupit, domethënë që ta shikojmë. Disa kërkojnë gjë ka ngritur të tjerë diskutojnë. Shikojmë proces sa ka filluar. Prandaj po them, për këtë punë, për numërim edhe votim elektronik jemi të gjithë dakord. Kështu që kjo thejson edhe akordin politik. Fitojmë edhe kohën, me të cilën u justifikua pala tjetër që nuk bëhet se s'ka kohë. Le ta fillojmë. Sistemi është një gjë tjetër. Ke sistemi tash fillon debati. Ke sistemi ama kemi kohë. Unë do të hapsha debatin për këtë punë dhe le të vazhdojnë të 6 muaj, 1 vit. Pse? Po zgjedhjet e tjera politike, pse ato e afektojnë sistemin. Zgjedhjet administrative, pak a shumë kështu si që janë. Kemi edhe 3 vjet tjera. Dhe atëherë mund të diskutojmë. Mund të diskutojmë seriozisht. Do të lejmë kështu si që është. Do të bëjmë majoritar. Do të bëjmë proporcional kombëtar, do të bëjmë majoritar korektu me proporcional si që kishim për para, do të bëjmë me prim, apo do të lejmë pa prim, do të bëjmë me listë të hapur, me emrat, listën preferenciale që të kryohet ideja, të bëjmë, që sa variante kemi, ja? Ju vetë për cilë sistemi? Ja, unë për temë, ja për temë, sinqerisht, dhe me thënë, e kam thënë edhe këto televizionet qëndrore në Tirana, që akoma s'jam i qartë vetë. Unë që kam 27 vjetë që bëj zgjedhje, nuk jam i bindur se kush është sistemi më i mirë për Shqipërinë. Di vetëm një gjë, që ky që i kemi sot është i keq. Por këtë ka vite që luftoj që të hiqet në proporcionali në rajonal për një sër motivesh që i kemi thënë tu me 10 re. Dhe më dhe që s'garantoj qeverisje për të qënë, nuk është përfaqësim demokratikës, krijon forca centrifuge nga qeveria qendrore, nga pushteti qendror i Tiranës. Domethënë krijon në mënyrë pa nevojshme, domethënë kantone elektorale që Shqipëria si ka pas në herë. Edhe domethënë një sër probleme, prandaj them ky do heq. Mi bash më i mirë deri kthehemi asaj që ishim majoritar që u korrektonte. Majoritar purët pas proporcional kombëtar ky për të mëmo për shembull është një variant. Do vëmë prim. Unë e kam pas që e primi se më mirë prim, se sa akrobacinat hik nga e majtë në djathët, se djathët në majtë. Por, gjithë një kam qenë dhe partizani i listës hapur,
Sepse gjykoj që shqiptarët kanë të drejtë ta kenë një element majoritar brenda. Nëse si jep majoritar që të kenë të votojnë për deputetin, paktën brenda partisë të votojnë atë që kanë më preferencial. Pastaj ajo lista e hapur domethënë do krijohet edhe hierarki brenda partive, dhe hierarki edhe brenda shtetit shqiptar. Kush është grupi elitë, si thoshin politikës, ke i cili qytetari shqiptar beson. Deri më sot krerët elitët, po i themi politike, i kanë kriju kryetarët. I e mbrojnë i vend sekretar, nën kryetar. Sa jo lloj funksione, ditë nxjerrin nëpër televizion, edhe vjen ditë që qytetari mendon që këto qëngan ato burrat që ndër. Kur në fakt kjo do me vot përcaktohet. Kështu që kjo është një temë e madhe. Unë do të ipsha kohë shqiptarëve nga 6 muaj deri një vit edhe politikës, se nuk kanë një urgjencë për këtë punë. Edhe do të diskutojnë, të thërresim edhe ekspertë të huaj, të thërresim edhe ekspertë të shqiptarë, të bëjmë debat mediatik, edhe të dalim një rezultante gjithë bazë, se kush është formula më e mirë për të votu shqiptarët, për të rrujë demokracinë, për të forcu qeverisit, për të pas institucionet e kontrolit, dhe që të paktën të mos e lëvizim më një ose dy dekada. Që kjo pret, kjo ka nevojë për urtësi, kohën e kemi, po nuk shikojnë dhe një... Duke qëndruar në këtë linjë, zonjë... Ndërsa atë e parën, numërim dhe votim elektronik, hajde ta fillojmë. Kemi rrata kohë. Ka një konsensus të gjerë. Ka një konsensus. Na duhet kohë për atë, na duhet... S'kemi të gjë për të... Ndërsa për këtë, thash, kohë na duhet për ta tretur këtë lojë debati. Dhe në i farë më njërë, këto. Edhe për dalmi rezultati cili, thash, do jeti qëndrushëm, do jeti më i mirë i mundshëm për kushtet që ka demokracia shqiptare, se sistemet janë loj-loj. Vëndët që kanë demokraci, bëj vejtë qëfar dhe loj sistemi do shkojnë të përfajsohet me dignitet. Ke ne sistemin vetë vete mbartë detyra shumë më të mdhaja, projekton, si të thush, institucionet e tjera demokratike, nuk shërben thjesht për të alternu qeverisjet. Kështu që duke mbartë më shumë, të thash, se sa në vëndët tjera, kemi nevojmë më shumë kohë, më shumë qëtësi për të ambullë këtë. Duke qëndruar pikërisht të sistemi, dhe më thëmë të output të këti sistemi, si e ndjetë vetën në seansët e para të këti sezonit të ri parlamentarë? Të shqipë, kjo sa ka filluar. Ju jeni një veterani politikës? Ne, unë kam hyrë 25-26 vjetë për parë. Kemi prurje më silësore, apo është... Qikon, qëmëse të shikonim në aspektin e jashtë formal, që kjo është profesor, kjo është doktor, ka disa prurje, në kuptimin e sajtë. Disa, jo në kushe disë shfarë, por... Se ka që doktorë e profesorë, kemi pas dhe 91-shën, 92-shën, shumë më të ebërë. Por... është shumë shpetë, se ka shumë njerës që kanë fillu të thonë, jo këto tritë, po ja, po së janë të zotës, se... Do t'i apën kohë këtyre, të thynë atë kompleksin e të qenëve në ambient të ri politikë, për gjësin që ka marë për sivër. Dhe me thonë, edhe unë gjykoj që mas 5-6 muajve gjithë se ku që i këtë bërë vend vetës. Ai që është i zote dhe ka një dhënti politike, do të regoj që ka dhënti e do jetë si për para ose do qëndrojnë bërë në ambjeni politike. Ai cili për disa rrethana rasore, për miqësi, a ku e dihun, për kontributeve të natyrave tjera, ndodhët aty, tjenë sigur që ai vetë do mërzitet i pare, se nuk do ndjeti në atë agjën e vetë në i farë mënyrë. Që që është fillimi, nuk do dohet i paragjykojë, të thëshë. Nga nga kulturale, sigurisht, shumica njerëzve sot, disa kanë studiu dhe javë, se gjuhët i flasin të lexuar javë, kjo nuk është mjaftueshëm për të bërë deputetin në një nivel caktu. A thashë, ka kohë, të jeshtë një seancë kemi bërë. Kjo është gjithë. Ta që do fillojmë, do të dëgjojmë, të gjithë, më rralë, do kënë mundësi të flasin gjithë. Zgjedhjen e Gramoz Rruçit në kryet parlamentit. Të që mund nuk është shumë shëtëson Gramoz Rruçit si person. Gramoz Rruçit si person, jam sigur që është shumë më i zotit se sa disa deputet tjerë, si shumë deputet tjerë, sepse ka eksperiencë gjatë parlamentit. Nuk i mund gona së qëtësia naturale, së gujlibrit. Po në Gramoz Rruçit, është sepse Gramoz Rruçit në i farë mënyre, si thushe, zyrtarizon një politikë restaurimi. Po të shohim partijin socialiste, po të shohim deputetet, po të shohim qeverin, drejtorët e përgjithshme,
Do më thonë, them që gjysma janë fëmijët e hierarkëve komunistë vjetër. Absolutisht. Edhe kjo është një përmoga që e një shqetësim besoj edhe për shumë qytetarë se tregon që brenda Partisë Socialiste nuk ka një reflektim. Nuk është se ne shkojmë bëjmë luftë klasësh. Se kemi natë fëmijët atyre, sa do nuk janë babalarët. Po nuk kam dëgjuar ndonjërin për atyre të thotë që ora ajo kohë e gabuar. Ato janë krenarë për babalarët e vetë. Ato mendojnë që ne ishim të Zot atëherë, ne jemi të Zot dhe sot. Kështu që Grama Zëruçi nga kjo pikpamje, si më thonë, e formalizoi, i vuka pak kësaj pune. Se në qofë se deri dje ishin fëmijët atyre, kjo ishe vetë që vjen nga e ko. Kjo është problemi me Ruçin. Problemi tjetër, në më thonë, që është aja administrat mirë kë u vendin kjo, po unë jam i sigur që kap të bëmë më mirë sa tjerët. Nga kjo pikpamje. Shë që më gëmë, thoshë, asë dhja së eksperiencë. Mirë, po simbolika është e vjetërume. Në më thonë, këto kanë marrë një top të vjetër, një stop të vjetër dhe dunë të qepin të shi kostumin e modës. Bëhet kjo punë. Copa vetë është demode, kostumin qepin sa du që i vëdo. Edhe, kjo është që më shqetëson. Në fakt, seansa e zgjedhjes së zotit Ruçi u shqyrë me surprizë, pati dy vota nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Po, thema që zdoj dramatizohet shumë të punë, sigurisht që s'na vjen mirë, neve që jemi vjetër në politikë dhe kemi politikën si investim kryesor. Në është që jemi të zotë me bërë punë tjetër, ose dhe, po, unë për vete kështu e gjuhë. Të shikë aty në atë parlament kanë hyrë lloj-lloj biznesmen, të ri, interesat të tjera. Unë them që kjo nuk ka qenë një shkelje sy për Gramoz Ruçin. Se thash Gramozi është mjaftueshëm i mençur që të mos shkojë të hyjë borxh për një gjë që e kishte gja. Se Qërnzika, paska 78 vota, paska 80, apo paska 71. Kështu që këto i kanë luajtur një sy e dramës. Unë them për perspektivën e bashkëpunimit, për interesat që mund të kenë. Kjo është që s'ma bëgjen. Basha që imbajtë në deputet në sa? Absolutisht, gabume, zotit Basha për dyrë sy, një sepse e pagjë palja tjetër, i hoqë. Ato, lëthë i edhe. Edhe në qovë se si e i sigur për këtë, po ma mirë lagojnë, se votojnë, dalim për jashtë edhe. Ishim vënë ka pak që ditë pare, para punës. E dyta që të pak të kishe shku, kishe vënë një numërus, që ideja që këtë punë mund të asajoj dhe majnë se edhe mund të asajoj, më zuke që di. Pak të ishim sigur për këtë punë. Nërse ato palja tjetër lëse ia nuk hynë, pikërish për këtë punë, se kishin frikë se i rrisin votat. Edhe qonë një vëgjus. Ato nuk votoni dhe shku njeri të arruaj. Ne shkuam të votojmë dhe s'kishim njeri për të rrujtë votat. Dhe më kur jo, bëm një fortunë i gotë ujtë. A ka kryuar një klimë më mos besimi kjo brenda? Po sigurisht, sepse të shi gjithse kujtë i linë të drejta. Që të shaj, të shpionoj, të akuzoj, të abuzoj. Janë akuzuar edhe latët, dhe më thonë. Gjithë, për që të them të kështë, ato e që janë bënda, kanë më kullaj, ato e dinë fort mirë, se ku që. Që që kjo është, mua beti kodë. Edhe e dinë fort mirë. Bile sa tje, kjo si mua beti shpion, dhe gjanë, po atje ka kamera si, për edhe për duni marin atje që. Ka kamera vertikalisht, mi kutitë. Verifikohet, dhe më kjo është qështje i takon bashës për dës, vazhdoj në këtë puna, po kjo mund të kryoj probleme, po duke shkuj halë më i madhara, sepse kjo opozit nuk qëndron bë numrat. Së qëndron bë numrat? Se që e ka 23, a që e ka 39, a që e ka 33, s'ka më rëndësi. Janë numrat pak. Po janë numrat pak, që edhe si kur të kesh, jo 23, po të vinë dhe një 2, për e ty në të bëjë 25, prapje e pa mjaftushëm për të bloku kundështarit me numra. Kjo opozit duhet të qëndrojë, bi dhe dhe reja, një, bi moral 3, 2, bi fityra 3, 3, dhe bëdhën, bi një sërë gjërës të cilët do të rinjallin sensin e opozitës dhe shpresin për alternim. Kjo është detyre kësa e opozitin, qofë se kjo këtu, matët se sa numra ka, kjo numra s'ka. U mbëllë kjo punë. Që që të debati për numrat është që debat bosh shterë, vetëm që i kërëjën probleme. Unë do thojë debati do shtri. Ke ide të reja, ka alternativa, ke mënyra se si e denoncojmë qeverisin e sotme. Këto janë tezat e mëdhaja të opozitës. Ka punë, po që e që do marrë me numra, do të bëjë, do të vi vërdalë vetës vetë. Ati e kushës. Qëfëse që ndrejmë tek debatet, kote fundit shprehur dhe Zoti Berisha në intervist, lidhje me funksionimin e Partisë Demokratike, si e patat intervist?
Ta që unë... A ishte në kohën e duhur, më të në reagimin? Ja, për mu. Njëherë... Ta të bëjë parantesë, ose bëjë gjithë një edhe në Tiranë, duke qenë jashtë nga PD-ja për 20 vjetë. Nuk kam shumë të drejtë morale, të gjykoje, të bëjë, por me që i kemi hypë kësaj barke bashkë. Një opinion duhet të keni. Edhe vërte ato kanë timonin direk, unë... Po të thoti ajo, por me rend vogël për dalgje brego tjetër, i japim gjithë. E them që na gjyk, na takon një gjykim. I sinqertë, e kuptoni, miqësor, se jemi, tash kemi hyp në të njëjtën barkë. Të aleatëve kundër Partisë Socialiste dhe Zotit Rama. Them i vënuar, pse i vënuar? Sepse Zoti Berisha kam idenë që mjafton të kishtë ndërhyp para zgjedhjeve, disa gjëra mund të ishin korrigjuar. Kush mund të ishin korrigju, gjërat më të rëndësishme që them unë. Kjo do ishte me interes. Po. Një herë këtu na u bë një propozim nga ato kolegët tanë të europian, domethënë nga zoti Daul, nga këto eurodeputetët e djathtë Partive Popullore, ku na mblodhën gjithë grupin atje në një videokonferencë, 2 muaj sa para asaj, dhe na ofruan një skemë. Që të ndrojnë zëvëtës kërë ministri, të ndrojnë ka të ministrat, të heqim këtë vejmë atë, të shtyën zgjedhjet, dhe me 16 korrik. Në në afron një gjë që ishe shumë e levërdisme, në mendimin tim. Plus që në afron një gjë tjetër që moralisht do të kishë ngritë opozitë. Në afron një marveshje, si me thonë, një linjë preferenciale ne me Europën, e djathëve, djathë në Europiane. Dhe Europa që detyron në Edi Rama dhe Partinë Socialiste, ti pranoj këto kushte. Ne si pranoj. Absolutisht. Dhe pranum marrveshjen me Edi Rama. Bërë hapi që aty me do? Ne nuk pranum, u tërgum refrektar në një marrveshje me Europë, me miqë tonë të djathë, që po na lusin, në i farë mënyrë po na tregonin dhe rrezikët që vinë nga kjo punë, dhe se pranum. Dhe pranum një alternativë që unë shëdi se si ka qenë e plotë, po të thotë, natën dyta, po jo më me Europë, me Edi Ramën. Edhe kjo uli pikët e opozitës. Dhe Zoti Berisha ishte aty në sallë. Dhe ato miqtë e Europës janë tregu, janë drejtu Berishës më radhë parë për para se bashkë, për të qenë sinqert. Edhe do të mjaftonte që ky njeri të kishe pas, si me thonë, qartësin politike, thjesin e ku e dion. Dhe ato ja, që të thonte, duket se kjo është një gjë më arsye. Unë vetë jam ngritë edhe kam thonë që ja, oferët më të mirë nuk nga bënjë se kjo. Edhe ditën që do t'i bim desh miqve tanë në Europë e në Amerikë, që ngushtohet rruga për negociata, për zgjedhje, kohët më dha të drejtë. Fatkesisht, se do doja t'isha unë i gabuar, të kishin ato drejtë, e të kishim dalë fitimtarës. Fakt ndodhi, krejtë. Që një këtë quaj një konsiderim të gabuar Berishës. Siç ideja që nështë njerëzit nuk e dim, për Berisha ka bashkëqeveris me bashkën, për dënë. Ta që kush thot kundur, të në që Basha i qeveriste vetëm 4 vjetë, besoj që s'ka kuti. Berisha ka dominu grupin parlamentar, kjo njeri flisë nga 2 orë, 3 orë. Që do të thot që ka dhënë edhe pëlqimin për listat e Bashës? Nuk e di deri ke listat, nuk më rri në këtë mes, por dhe në qofë se nuk i ka pëlqy lista, unë gjykoj që ka pas një të drejt morale, kjo një. Një atu që të thot, dhe, që me thonë, djallë, ti shofë mjerë këto Bashë të listë. Edhe jam e sigur që po të kështë ndërhyrë, disa nga personajet e partijës mund të ishim brojt. Jo se do ndodhë të mbregullia, se dhe vështë, ne nuk e kemi, do shi kjo që është e për to. Unë dhe këtu bëj këtë analizë. Qeverisja ka qene përbashkë këtë partijësë, dhe këtu, Berisha mund të kështë lujt një rol, shumë më të mirë, mund të kështë evitu shumë gabime. Që që ajo që tha ishin të vërteta, por i thane i kohë të gabume. Dhe unë gjykoj që ato të vërteta të thënë në këtë kohë, nuk lënë një rol pozitiv, në që kanë kryu edhe një situatë pak, dhe me thënë, tensioni aty më brënda. Por me gjitha të të thash, Basha ka kusurët e vete këtë mes, nuk është puna. Që është absolutisht ka gjitha vete, gjëra që ne ja kemi përmënd, të që nuk rrim gjykojmë me t'i bëjmë analizë kërëtarit, por unë them që mund kishe ndërtu një atmosferë më pozitive, para zgjedhore, mund kishe bërë një listë e cila mund ishe më përfaqësuese, e dyta, e treta duhet kishe ngulë këmbë që ajo që ndodhi natën, atë 18, dhe me thënë, të mos ishe, si thënë, treguesi, sigur që fitum, ne, se koha tregoj që s'fitum, jo, dhe t'ja bënd të qartë shqiptarve që nuk ka një perspektivë bashkëpunimi,
Se ku na mundën e? Na mundën e kjo ideja e gënjeshtër që këtu mund bëjt një qeveri e përbashkët, këto janë marveshe, kanë një nga marveshe mi distyre, edhe unë nuk kam bërë gjë tjetër gjatë mojtë fushatës, nështë kam qenë nga tëtë pakët, nështë më themi vetë, që kam thënë e kemi 4 pika këtu. Edhe 3 ato ekonomine, bujësine, punën e drejtë, dhe pika e 4 e 5, që thoshe, ma, po më rëndësishme është që nuk kemi koalicion me të majtën. Pra duhet sqaruar që në çdo takim. Duhet sqaruar kjo punë që këtu me të majtën, siç nuk po kam fakt. Mi po që nga kjo lloj marrëveshje, nga kjo lloj rrëmuje, përfituesi kryesor që zoti Rama. Dhe po ta shikoni e vazhdon këtë lloj degresioni. Thot vazhdimisht kemi një marrëveshje, mund të bëjmë, mund të marrim vesh. A shoku thotë që shqiptarët prapë të ngjeshin në këtë lloj rrëmuje. Që më duke se këtu ka një marveshë, këtu ka i loj trathije, ka gjithë këto që thashe dhe naja politike, që më bush kafet e shpijat e qyteteve tonë, fshatrave tonë, po që rezulton në favor të pushtetit. Ko e tregoj. Që që këto janë gabimet në bashë, se unë besoj që bashë i ka kuptu një pjesë, shpresoj që t'i korrigjoj, i takon ati i detyrët. Të shtrojt një tavolin, ku mund t'ullin të gjithë kontribusit, opozitar. Mbledhja e fundit e kryesisë u shoqërua me shumë debate të tensione. Nuk kam qenë, jam pjesë e kësajt. Nuk kam qenë, nuk jam pjesë e kësajt. Zdo doja ta dramatizoja për te i kësajt. U ka 2 vjet që thema që sa e bëhet në i qërë. A mund kryer fraksione brenda Partisë Demokratike? Shikot, for fraksioni është një koncept pak relativisht ngurtë. Se fjala fraksion vetë me thonë një gjë ngurtë që shkëputet nga një tjetër. Unë kam qenë gjithë jetën për korrent, me edhe jam, si të thush, ideolog është fjale madhe, po e njëri që gjithim kam pëlqy ideja korrente. Kam pa ndjek pëshqinjën tonë të politikë në Itali, prej 50 vjetë, 20 vjetë është me që kur kam fillu të mere me këtë punë, të më të kuptoj diqka, edhe kam parë se si partia demokristiane, qeverisë i Italinë për 20 vjetë, kuptoj, e vetme, vetëm në përmjet fraksioneve, sepse ajo demokracia italiane ishe i demokracia e mbyllur, nuk ishe alternativë, se do të vinin partia komuniste, drejt, flasim 20 sa vjetë për parë. Dhe Italia është ndjerë demokratike, është ndjerë e garantume, është ndjerë e lirë, në përmjet korrenteve të partijës demokrisiane. Dhe partija demokrisiane mbeti bashkë në 20 vjetë qeverisë Italia, nuk unda po korrektet ishin. Korrenti fanfanjan që ishin e djatha, e demitës që ishin më të majtë, e centristeve, kupto. Dhe me thënë, bas tyre korrenteve debatit vetë më brëndshëm, i garantoj italianve demokraci, i dere institucioneve, lirinë më fshush. Që që unë jam për korrentet. Unë nuk shof rrugë tjetër për t'i bashku njerëzit që mendojnë ndryshë. Qofë se unë mendojnë ndryshë nga ty, duhet si do ullim unë në këtë tavolinë. Qofë se ti e thuti, tu në tavolinë dhe ullim vetëm ato që janë me këmishë, bojë qëllë, po ne që e kemi që ndryshë, si të bëjmë. Zotësia një lideri është të ullim njërës të ndryshë. Ato janë një lojë, s'ka nevojt ullim. Mi aftoj, përfaqësën këtë dhe maroj këpo. Që që gjykoj që teza, thash, fraksioni duket si diçka që shkëputet, ndahet fizikë, nërsa korrentet janë diçka që bashkëpunojnë që shkrije me njëre, që janë korrentet në një lumë, janë përrejtër që hynë. Përrejtë që hynë në një lumë, pasaj derdhen bashkë, ndetë to janë korrentet e ndryshë. Në qofë se Zoti Bashkë, Partia Demokratike, nuk im lehtë të gjithë përrejtë opozitarë, kundështarë të Zotit Ramës, si do të bëjë një lumë mafë të përmbysi këtë digën e kuqe? Nuk mund të bëhet. Këto teoritë e homogenitetit që lideri është i fort, që sa tje mund s'ka fraksione, to s'janë teza demokratike. Këto nuk i, sidomos në këtë moment, nuk i shërben. Kësajtë, si do bashkohemi ne? Kështu që unë do i sugjeroja, kam thënë në shumë, për natë që kam dalë, shumë që ta moderojnë fjallorin politik, ta thash, të vejnë një bazë me cilën, thash, kë fjalla korrente, që jo se kam gjetë unë, se kjo është politologjika i 100 vjetë, këpto, edhe, të ashtu t'i hapin rrugë këtyre korrenteve ndryshe, të institucionalizohen, brënda institutë partijës, edhe kjo do bëjë që mos kemi nevojt, largohemi ne nga PD-ja. Hymë PD-ja se vëjmë ide tona. Apo t'i qofë se do me marrë dhe ide, dhe drejtë në të fjallë, e që bëjë unë atë.
Mos jap as kontribut, s'kam as personalitet asgjë. Pra është detyra e Zotit Basha që ta bëjë gjë. Absolutisht, i pari Basha sigurisht dhe institucionet e tjera partiake që duhen ngrit, duhen forcu, edhe duhen si thosh bë serioz. Për mua për shkak të Partia Demokratike nuk ka as fillkomtar, as kryesi. Pse si ka? Po të shkak ka fillkomtar me 300 vet, çë bëjnë me kongresin? Fillkomtar herë i kohë që 100 vet. Mblidhesh 2 herë në vit, mund mblidhesh edhe 3 herë, 4 herë kishte statuti, minimali është 2 herë në vit. Që ne të debatojmë, po të debatojmë si burra shteti, që tu e vendosim me mëllë, që organi më i lartë. Shka me 300 vetë asë debatojmë. Kryesi i partijet, thot 50 vetë, 20 vetë, e që bëjnë të 50. Që kryesi e jetë? Kuptoti. Ne si jemi parti me 4 milion në targë. Kryesi e partijet, njëri i kohë, kështë 15 vetë, 15 burë, që mba një peshë në raport me tjerët, kuptoti, ja, drejtojnë partijin deri kur të vinë. Në me dhe të japim rëndësi institucionë, dhe ato njerët që vejnë, në nënkuretarë, kuptoti, sekretarë, tjenë, si të thujë, derivati karrierës, i peshës që i kanë brënda partijës, jo i dëshirës që i ka shefi për të promovu. Do të bëjtë të madhë, të japi tilë, vej s'palet. Që, s'ka kuptim kjo. Do të afitojnë vetë, dhe më s'ka. Do të afitojnë vetë, pra me karrierë, me meritokraci, me që gjë. Jo që s'ka ndohë, pra ndaj për thëmë, s'ka institucion. Dhe dhe që i ka dalë kjo teze e re, që hiqet për shumë demokratike, për në faktë është demokratike. Po është më reakcionarës. Që do të shkuretare dhe janë masa, janë popullë, që do të masa. Zoti Basha thotë nuk do t'i zgjedhë, thotë, kryetarët ato deputetë, po do i zgjedhin votuesit, do t'i zgjedhin anëtarë. Pse do i zgjedhin anëtarë? Që do me thonë, kush është formula e artë që bënd që një qytetar që është i PD-së atje, që është 200 gjithë fukaraje, e do zgjedhin deputetin, ky me komshit e vetëm. Si. Ja, do vemi, ne jemi demokracia delegume, do vemi institucionet ndërmjet, do thash, ne kemi partinë e dursit këtu, kemi seksionet, cilët nga qëndrë i qojnë bazë, filtrojnë dhe i herë, kuptoti, bëjmë primare me njëri tjetërin, shohim opinionet, do më dhe ka një loj formulis, pasa i qojmë nga institucionet që ndërorën Tiranë, i certifikojmë këshilë komtarë, si që janë bërë. Do të si do t'i bëga popullit direkt, se bëndë. Atëherë shpesh herë formula për qenë kështu tillë populiste që voton ky, është një formulë për me nxjerr jashtë lojë institucione, me nxjerr jashtë lojë partit, sepse në fund fundit dikush do i propozojë atë njerëz. Kjo është ç'a thotë Edi Rama sot, që është qesha. Unë thot do qeveris, sot kanë bërë platformë e qeverisës me popullin. Ç'të më thonë kjo qeveris? Mbledh popullin kë. Me nxjerr flet rufe, me të na qeveris ne. Po jo, kushtetuta është i bërë. Me qemi këtu si si po, kushtetuta në qeverinë e Rama. Qesharake fare fare. Ideja për ta Kjo fare. Hiç po më për qendrën të vogël domethënë. Më për qendrën ku e ka të voglën ja, ja para punë. Se vogla nuk domethën numri i ministrave. Ministra e vogël. Ç'të më thon, s'të thon kjo po. E dyta ka bërë një rrum pall një çorap herë që duhet një 6 muaj derisa të përcaktohen kompetencat, zgjidhen drejtorët e kësaj që po ikin nga kjo. Domethënë shqiptarët do i heqin shumë keq. Nga kjo punë, se si që nevoja më bëgët, po do me shkurtu të shkurtu atë që i ke tepër. Me shkurtu kotë, me përqëndru pushtet në ato që i ke ti 5-6 besnikë. Këtë ka bërë, s'ka bërë si që ti. Qeveria rejë, ku është rejë, po ti shofësht ato, gjithë ato fytyra që ishën, asë një s'ka ndryshë. Ke financë ato që i ke ekonomia i tjetë, ke energia po i që ishte, po të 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 Ska, absolutisht, qërë ishën Parti Socialisti janë potë. Si duke të ishën besnikët, këto rrinë, unë nuk shofë në i dramë nga kjo punërë. Të thashë, po unë shofë nga mentaliteti, nga gjithë kjo butafori, nga kjo talje masive, që kjo do na e drejtoka me platformë me popullë, që qeveria do shkoj qarkë në qarkë. Kuptoti, janë nga këto prallë që u bëshin kote e Verhoqës. A i thote, burokracia, dilë takoni me masat, përplasoni me masat, merni vijën e masave, Masa shkretë s'dita asë i gjokëm, të dhe hatë e dajakon, bukën thate dhe hikëtë në shpi. E një dhe gjënë dollët e shikë, kjo i thotë do të masë, qëfa bëjnë të masë ati? Legjës është demokratike, shteti jonë ka kushtetut, kushtetut ka përcaktu institucionet që na qeverisë, qeverinë, agjensit e ekzekutive, të ndryshme, që i dëtëru më respektu këtorë, s'ke marë mandati, me të më talti me mbledhët e fshatarët në fushi dhe i thu, që kush është linja ju, si e me ndonë ju,
edhe bën sigur, po bën ato që thon ato. Ç'është kjo? Ti do ne do bëjmë ato që thot ligji shqiptar. Po do që thot kushtetuta, ligji, institucionet tona, merr institucionet, rregullon institucionet, s'ka nevojë me bëkë teatr kot bosh. Kështu që unë e thashë atemi që përfoqin për opozitën, po qeveria, si të thushë, qeveria kryet i Ramë është inisiatori këtyre, bla, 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 për më masën e populizmit falsë, dhe unë nuk du që opozitët bjerën këtë ligjë. Ne jemi opozitë dhe jemi e djatë, ne besojmë këtë shtetit, ne merem me shtetit, ne regulojmë qështet e shtetit, po për thotë jo, shtetit është i gjithëve, është garancia, është qatia jone për bashkë. Nuk ja delegojmë ne të mirët dhe të qia dhe fëmijëve tonë, të ardhën, karakterit ose personalitetit e një individi. Po me qenë që ka burë mirë kë, po për thotë, do na imbuloj, do na imbroj fëmijët nga ftohti e nga borë. Po me qenë burë i keqë, si bët? Ne kena konceptet fare të qarta për demokracinë, të thashë, o, kjo punë, kjo lloj teatri banal me masat, me popullin, me dreshit tonë, që ofendon popullin inteligentë, pasaj ka një budalaki me ndonë, se me gjithmon ka pushtetë, do të jo. Ato kjo së më pëlqenë. Çështja e fundit do të ishte si e shifni historinë e reformës së drejtësisë. Pikërisht duke ndalur këtë që ka filluar, unë jam nga ato që e kam mbështet. Edhe në kundërshtim me këto kolegët e mi opozitar që shpesh herë s'kan qenë dakord, e kam mbështet duke qenë i bindur që nuk ka për të bërë më të mirën, por duke qenë i bindur që kjo punë është më e dhe duhet ndryshoj diçka. Ndryshe populli ka humbë besimin fare në institucionet e drejtësisë. Dhe sa do e keq që të bëhet, kam mendu që më keq se kaq sa ishte s'ka ku shko. Kështu që nga ajo pikpamje kam mbështetur në çdo lloj rrethane, kam bërë presion për aq sa kam pas mundur që edhe kolegët e mi opozitar ti mbajnë kësaj linje. Mirë po shikoj që ka filluar me këmbën mbars, të ashtu ters. Që në fillim ka filluar jemi rikthy prapë shenjtë alligjeve të një viti e ca përpara të Partisë Socialiste, e cila jo më nëpërmjet ligjeve të shkruajtur, se ato deshti bëje si Lamti bëje. Tashi në përmjet e mërtesave personale, presioneve nda individve, po mundohet të fusi në kontrol sistemi. Dhe shikoj që aty, njëherë ato që janë vua atje si institucione, si personat, unë kam dyshim se janë shumica janë njës lidhë me Partinë Socialiste, e që kjo është një gjë e turshë. Por me gjithë atë, unë mendoj që edhe me disë tyre ka njërë që ka një integritet mjaftushëm, që në qofë se nuk i bëhet presion, mund të akuptojnë që drejtësia mirë apo keqë duhet këtë një shkallë pavarësia. Me po ditë të fundit, dje ndodhe edhe një gjë tjetër. Këto i aprovun vetë numrat e që i kanë reduktu. Edhe numrat dhe rogat e këtyre, në me thonë dhe kjo i fut ato në gjithmonë në presionë. Me po presionë bënë që i kanë pushtetë edhe mund të deformojnë të gjithë procesin edhe rezultati pasaj tjetë një drejtësi si kjo që kemi sot, po vetëm që do jetë më rosë. Uroj që të mos jetë kështu, do bëj luftë që të mos jetë kështu, bashkë me kolegët e mi. Ndoshta, s'duhet të jemi kaq dramatik, se duhet të japim kohë të shikojmë se që ndodh, por që kemi detyrimin të denoncojmë këtë proces që në fillim. Se ndryshe pasaj, në basit marojt, mbyllet e këto, do jemi detyrum të durojmë dhunën e ish komunistëve. Në kjo do jetë shumë e dhimshme për Shqipërinë. Se dhunë e ish komunistëve nuk vje këshuarë. Me flamurin e ma të portret në Enver Hoxha si tremen këto nga peta, së është si gjërë. Ajo është vetëm një tregu si groteskut, që ka më brënda kjo lëvizja, jo rilindje, po restaurimit të komunizmit në Shqipëri. Kjo është vetëm aspekti më pak i rrezikshme. Tu të thash këtu njërës cilët normalisht do t'i vitetur të ishin punë, janë instalu në për zyrat e shtetit, bëjnë sigur s'ka ndodhë kur gjë në atë kohë, me gjithë sistemi asaj kohë ka rri, që të thush është rri vesh, këptoti me i lojtë fungjeri që të mos goditet ma, atje, sigur s'ka ndodhë në gjë e zakonshme, kjo është normaliteti asaj kohë, këshu ishë edhe Rusia, këshu ishë edhe Kina, a shu ishë kohë, këti di gjo këtë fjallin ju, që ishte kohë, e si pas e qenë kjo kohë, po me që ka qeni kohë keqë, ta dënojmë që kohë keqë. Po jo pashu ishe kohë, ato që ishin të mirë atjere, mund të jenë të mirë dhe sot. Këtu kemi një proces restaurimi politik që po e dhejt personalisht e tirame. Dhe shë ishte kënësi... Djathët e majtët ka e doj që janë ato që se kanë dashat kohën e vjetër, duhet jenë të vigilentë, sepse
Dhe me thonë, askush se këthanë do të kohën e vjetër, po të ati, mos i gënje i mandje, por do t'i bëjnë dëmë malë t'i pollë. Se ishte kënajsi që t'gishtë në studio. Faleminderit. Të ndërëvallë të shikues, ky ishte Këmbëvështrim për sot, ishim me kreun e Lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Shehi. Unë i le takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.